Fjala që peshon më shumë se qielli dhe toka. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thanë, tregon një histori, Musau alejhi selam i tha Zotit vet, Ja Rabb, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. O Zot, më mëso diçka me cilën muj me të përmend e me të lut. Allahu i tha Musait, thuaj, La ilahe illa Allah, s'ka zot tjetër përveç Allahut. Musau, a.s. i tha Zotit, Ja Rabb, kullu ibadike jekulune hadha. O Zot, krejt robët e tu e thonë këtë fjalë. Allahu i tha, Ja Musa, lau anna samawati sab'a wa amirahunne gajri wal aradhina sab'a fi kiffetin la ilaha illa Allah fi kiffetin malet bihinne la ilaha illa Allah. Që do thot? O Musa, me qenë shtatë qiejt e gjithçka që është në to, përveç meje, e shtatë tokat një një anë të peshores, kurse la ilahe illallah në anën tjetër të peshores, do t'i rrëzonte, peshonte krejt pesha la ilahe illallah. Në zemrën tënde e ki këtë fjali, andaj mendo, medito se çfarë peshe ka kjo fjalë. Fjalë për zemrën. Ah, çfarë fjalie e madhe është kjo? A mos vallë kjo fjalë është e vogël? Jo. Një fjalë që peshon më shumë se krejt qielli e toka. Se në to, pra la ilaha illallah, ka dashni. Në la ilaha illallah ka nënshtrim e njohje të Zotit. Kur e thua me zemër, ajo të shlyn gjynahet mëkatet. Kur e thua la ilaha illallah, ta zdrit, ta zbardh shpirtin e ta qetëson shpirtin. Ashtë fjalë që ia mbyll jetën besimtarit me dritë nur. Është fjalë që ia mbyll jetën besimtarit me dritë me nur e ia çel derën e xhennetit. Allahu na mundësoftë. Thuje me dashni, me bindje, me lot në sy, se çdo la ilaha illallah ngjitet si drita në qiell.